Ju përshëndes nga Top Talk, java politike, Tiranë-Prishtinë rikthehet sërish këtë premte për të bërë një analizë më të detajuar të asaj çfarë ka ndodhur në aspektin politik në javën që kemi lënë pas. Edhe këtë herë vëmendja ka qenë e përqendruar tek Kosova, jo më larg se dje Parlamenti i Shqipërisë më së fundi pas shumë debatesh, dhe pse jo, mund ta themi pa frikë edhe shërnajash, si brenda opozitës, ashtu edhe opozitë majorancë, arriti të miratoj një rezolut me tre pika e cila konsiston në mbështetjen që Parlamenti i Shqipërisë i jep rezolutës miratuar më herët nga Parlamenti i Kosovës, në kërkesën për një hetim ndërkombëtar të asaj çfarë ndodhi në 24 shtator, dhe një lloj detyrimi që kërkohet qeverisë së Kosovës të bashkëpunojë në vendimarrjen e saj në të ardhmen me aleatët ndërkombëtar. Për pos këtyre zhvillimeve që lidhen pa dyshim drejt për së drejti me Kosovën, prej së cilës vazhdojnë të vinë sinjale shqetësuese, politika e brëndshme ose ajo partijake ka vijuar gjithashtu të dominoj me përjashtimin e beft të Gazmend Bardhit nga Partia Demokratike, akti ndërmarrë nga Lulzim Basha, i cili ka bërë një seri përjashtimesh, duhet thënë kohë të fundit, pavarësisht se në listë kanë mbetur ende edhe disa të tjerë, megjithatë kjo do të mbetet dhe do të shihet se çfarë do të ndodhë në vazhdim. Gjithashtu një nga pikat dominuese ka qenë akuzat e forta që opozita vazhdon të i bëjë kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, jo më për qeverisjen brenda Republikës së Shqipërisë, por për deklaratat, sjelljen dhe qëndrimet që ai ka ndaj Kosovës dhe për çështjen e Kosovës. Myslim Murizi është me mua në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Murizi. Milaim Zeka në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina. Zeka, përshëndetje. Përshëndetje. I sa po ardhur nga Tirana? I sa po kthyer nga Tirana drejt Prishtinës? Zeka. Ka patur të pak në dy seanca, edhe më shumë në fakt, po dy që ishin të forta parlamentare në Shqipëri lidhur me Kosovën, më në fund u arrit të miratoj një rezolut për të cilën kryeministri i vendit Edi Rama foli 90 minuta, nuk e pëlqeu fare si rezolut, pra nuk ishte fare në atë që ai kërkonte, megjithatë zgjodhi të dakordsohej dhe ta miratonte. Këto tre pika që unë citova shkurtimisht pak më herët, sa të vlefshme janë për Kosovën, a do duhet të kishte diçka ndryshe dhe çfarë ju shqetëson më shumë? Fakti që një rezolut vjen me kaq vonesë apo fakti që edhe për një rezolut që bëhet për Kosovën, kemi dy javë sherrë në parlament? Shikoj, Juli, une nga përvoja ime personale të qenuri 2 vite deputet dhe nga kontaktet tona të panumërta me parlamentin e Shqipërisë, mund të tham me bindje dhe përgjegjësi dhe morale dhe njerëzore dhe qytetare dhe politike, që pjesa dërmuese deputetëve në Shqipëri dhe në Kosovë flasin për Kosovën ose për Shqipërinë thjesht për të tregu një patriotizëm banal, por në praktik nuk ka ndodhë diçka që do ishte një model për një qytetar të thjesht. Po e marrë shembullin e kufirit në Morinë. Ju kur të kaloni aty e shifni që ne kemi aprovuar disa rezoluta në kuvendin e Kosovës që të mos ketë kontrol, dhe unë sot e erdha andej, edhe kur vi në Shqipëri, është një terror psikologjik, pritja shumë e gjatë, rallët ato që kontrollohen makinat kot. Do më thonë, ne vetëm bojmë gam, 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 edhe kjo rezolut është gam, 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 edhe nga ona e pozitës, edhe nga ona e opozitës, por sigurisht që është një mbështetje morale dhe mirë që është aprovu. Tani, Edi Rama ka një kohë gjatë që nuk ka qenë parlamentin e Shqipërisë, duket ka pauzu 6 muaj dhe dje në atë fjalim aq të gjatë u shfrye dhe halal. Mirë bëri që foli atë gjatë, por nuk ishte nevojë të fliste mbase më shumë se 7-8 minuta. E kuptoj.